Sipas ministres, 130 euro për një individ nuk konsiderohet i varfër. Çfarë mendoni ju? Ta gjyrim ministrem, ta bëjmë si ke Big Brother, ti japim 130 euro dhe ta shofim si do jetoj ajo gjithë muajnë me 130 euro. Ministra vetë, ta gjyrim me kamera, gjyron ju me kamera, gjithë muajnë. Jepin 130 euro në datë 1 dhe në datë 31 ta shofim se ku do jetë ministra vetë. Dhe mos ja jepni ato robot e shtrejnë dhe ato makinat e shtrejnë, si ishet dhe fiton lek. Dhe jeton e nxjerë, në këto, po me 130 euro, as i gjoma, as i gram më tepër. Thuj ministra, si e to këshu thuj. Ta shohim thë. Si po kaloni me këtë periudhë të rritjeve të çmimeve? Si po e kaloni? Si mendon ti? Mi bukur është? Bukur është mos thash dot buk, të mos të ngopësh dot bargun. Ë, të dalish me sikletë, merr borxhe këni, merr borxha ne dhe laj këni, laj ne s'di ku të përplasësh kokën. Si mund të mendohet me këto rritje të çmimeve?